ditën e gjykimit kafshët do të bëhen pluhur, a ka njerëz që do të bëhen pluhur apo do të jenë të përjetshëm, pavarësisht se ku janë, në xhenet apo në xhenem? Po, është e vërtet që një nga momentet e ditës kiametit është kthimi i kafshëve të ringjallura në pluhur dhe në dhe. Është ai momenti që Zoti e përmend në fundin e surës An-Naba, në fundin e surës Amedet Sa'elun, wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. Jo besimtari do të thot, ah, si kur të isha pluhur dhe dhe. Shë momenti kër i madhë i Zotë danë gjyqin si filim, ose bën gjyqin mes kafshëve. Dhe këj gjyq mes kafshëve është me kuptim, që do të thot, si kur për ju thot Zotë i njerëzve, nëse kafshët për morin hakun në këtë dit, zbët fjalë që njerëzit do të amarin e do të amarin hakun në tyne. Dhe me të ndarë gjyqi mes kafshëve që të thotë kafshët që i kanë gjujt njëra tjetër, si kanë rënë njëra tjetër, që kanë dëmtu njëra tjetër, dhe t'ja mojnë hakun. Me të mbaru kjo pjesë, Zotë i thotë, këtheunin dhe, bëni pluhur, dhe këthehen dhe në pluhur. Jo besimtartë, kër e përjetojnë këtë situatë, do të thonë, asë kur t'ishim dhe ne, kafshë, që vetëm të bëshim dhe, e mos të kishte për ne gjykim. Mirë po, s'ka, do të vendosen, do të vendoset drejtësia, dhe nuk i shpeton njëri këti momenti. Kështu që njerëzit do t'jenë katër kategori, ata që hynë në xhenet pa llogari dhe pa hesab, ata që hynë në xhehenem pa llogari dhe pa hesab, ata që hynë në xhenet mbas llogarisë dhe hesabit, dhe këto vetë ndahen dy grupe, ata që hynë në xhenet pa përjetu xhehenem, dhe ata që hynë në xhenet mbasit kalën sprovën në tyre në xhehenem. Dhe kategoria e katërt, ata që do hynë në xhehenem për të dalë nga xhehenemi, që janë besimtarët. Jo besimtarët me të gjitha kategoritë e tyre do të hynë në xhehenem. Me të gjitha ndarjet e tyre, me gjitha grupacionet dhe sektet e tyre, do të hynë xhenem përjetësisht. Ndërsa do të ketë një kategori tjetër njerëz që janë ata që do të hynë xhenem grupi i katërt, po që një ditë do të dalin nga xhenem, një ditë do të dalin nga xhenemi, pra do të vuajnë në xhenem gjunahet e tyre, po do të dalin. Jo besimtarët kur shohin drejtsinë të madhe të Zotit, do të jetë ai momenti që do të dëshironte një njeri prej tyre të ishte gomar, të ishte lop, të ishte dele, të ishte ku e dijon çfarë prej kafshëve, vetëm mos përjetoj dënimin e zjarrit të xhehenemit, sepse dënimi i xhehenemit është i pa imagjinueshëm edhe i pa durueshëm. Allahu na ruajt prej zjarrit të xhehenemit. Kështu që përjetësia në xhenet është përjetësi pa fund, dhe përjetësia në zjarrin në xhehenemit është përjetësi pa fund. Pra xheneti s'ka fund, është i përhershëm, është përjetësisht, po kështu edhe zjarri i xhehenemit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kur të vendosen banorët e xhenetit në xhenet dhe banorët e xhehenemit në xhehenem, Zoti sjell një kurban që e shohin të dyja grupet, ata që janë në xhenet, ata që janë në xhehenem. Ajo është vdekja. Dhe therët vdekja mes xhenetit dhe xhehenemit. Dhe ju thuhet banorëve të xhenetit, lumturoni përjetësisht pa vdekje kur, dhe ju thuhet banorëve të xhehenemit, dëshpërohuni përjetësisht pa vdekje kur. Banorët e xhenetit kur shohin vdekjen që therët, gëzohen e lumturohen dhe ju shtohet shumë fish gëzimit dhe lumturia mbi gëzimin dhe lumturinë e tyre, dhe banorëve të xhehenemit ju shtohet shumë fish pikëllimi, dëshpërimi, vaji mbi vajin që ata përjetonin deri në atë moment, se ndoshta dikë prej tyre e rrente mendja se ndoshta një ditë do të shuhet apo do të fiket.